Përshëndetje të gjithëve, faleminderit shumë për praninë tuaj dhe mirë se keni ardhur në këtë komunikim të rëndësisë së veçantë. Dje atë që qeveria Shqipërisë ju ka thënë prej kohësh në mënyrë të përgjegjshme, pothuajse ditë për ditë, Komisioni Evropian e ka bërë fakt të njohur e të pamohueshëm botërisht. Shqipëria ka shënuar gjithë progresin e nevojshëm, ka bërë gjithë punën e duhur dhe ka treguar gjithë përkushtimin e fort për të merituar qeljen pa kushte të negociatave për antarësim në bashkimin evropian tash. Me njëherë, ky vlerësim nuk është thjesht përsëritje e vlerësimit të vitit të kaluar. Raporti i ri nuk është raporti i vjetër, sepse raporti i ri është dëshmia e sukseseve të reja. Është dëshmia e përmbushjes së gjitha rekomandimeve të Komisionit Evropian dhe kushteve të Këshillit siç janë paraqitur në konkluzionet e qershorit të vitit të kaluar. Asnjë strategji madhore e relativizimit për çfarë do interesi të vogël partijak nuk zhbën rëndësinë kombëtare të raportit që mban vulën e Komisionit Evropian. Në mënyrë kompetente, aq sa voluminoze, me një vlerësim rigoroz milimetrik që vjen nga një studim pothuajse mikroskopik, Komisioni Evropian ka ofruar dëshmin absolute të përparimit përmbajtësor të Shqipërisë në 5 prioritetet kyçe dhe jo vetëm. Evoluimi në kohë që nga viti i kaluar është ndruar në përmirësim në cilësi e entuziazëm shtes për punën madhore të institucioneve të Shqipërisë për të bërë transformimin e nevojshëm në rrugën e tyre evropiane. Çështja kryesore këtu nuk është thjesht sepse Komisioni Evropian ka thënë po për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Çështja kryesore nuk është se Komisioni ka dhënë një rekomandim përmbajtësor për hapjen e negociatave. Çështja kryesore është edhe vetë mënyra se si janë paraqitur argumentet mbështetëse dhe mënyra se si është formuluar rekomandimi në favor të Shqipërisë. Komisioni Evropian nënvizon se Shqipëria është një rast shembullor i transformimit rrënjësor e madhor të sistemit të drejtësisë dhe vlerësimit sistematik të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Raporti i Komisionit Evropian veçon Shqipërinë nga gjithë rajoni për një shkak me vlerë të dyfisht, nivelin e performancës kombëtare dhe cilësinë e monitorimit ndërkombëtar. Duke nënvizuar numrin e konsiderueshëm të vendimeve për gjyqtar dhe prokuror në procesin e vettingut. Dhe të lutem keni parasysh, ky është një rast i paprecedentuar në rajon. Raporti vlerëson lart faktin se gjithë kjo punë është kryer nën monitorimin e kujdesshëm të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Pra jo vetëm që ka një progres përmbajtësor në reformën në drejtësi, por në fakt ka edhe një vlerësim ndërkombëtar për mënyrën se si është kryer reforma në drejtësi. Përveç reformimit të sistemit të drejtësisë dhe rritjes së besueshmërisë së tij në formë lineare, për shkak të pastrimit të tij sistematik, Shqipëria ka ngritur po ashtu edhe institucionet e reja gjyqësore që krijojnë premisat afatgjate për një gjyqësor llogaridhënës dhe transparent. Raporti po ashtu konfirmon përpjekjen e fuqishme të qeverisë shqiptare për të rrënjosur dhe luftuar krimin e organizuar dhe korrupsionin. Komisioni thekson se Shqipëria ka dëshmuar një përkushtim të fuqishëm në luftën kundër prodhimit, kultivimit dhe trafikimit të kanabisit. Pra ky formulim dëshmon qartazi se qeveria jo vetëm që nuk është e përfshirë sistematikisht në këtë çështje, por realisht ka vepruar me forcë kundër saj. Dhe ky është një konstatim i Komisionit Evropian, një opinion i qeverisë. Komisioni po ashtu konstaton se Shqipëria ka rritur bashkëpunimin me vendet anëtare për të adresuar fenomenet në fjalë. Edhe për më tepër, Komisioni konstaton se ka ndodhur arrestimi i udhëhecësve kryesor dhe procedimi penal i liderëve të krimit të organizuar në Shqipëri. Për më shumë, Komisioni thekson se përkundër faktet se vendet tjera të Ballkanit Perëndimor janë në negociime sipër të marrëveshjeve për bashkëpunim ndër kufitar,
me Bashkimin Evropian, Shqipëria është i vetmi vend në rajon që tashmë ka konkretizuar dhe operacionalizuar një marrëveshje të tillë. Raporti vlerëson edhe reformën në administratën publike për eficiencën dhe moderimin e saj institucional që u ka dhënë shqiptarëve që nga fillimi dhe po ashtu vlerëson rritjen graduale dhe përmirësimin cilësor të indikatorëve ekonomik nga 3.8% i rritjes së përgjithshme ekonomike në vitin 2017 në 4.2% për vitin 2018. Në fund, Komisioni Evropian me ngjyrë të zezë mbi fletën e bardhë ka thënë diçka që duhet nënvizohet edhe këtu. Që Shqipëria ka bërë gjithë punën e saj të nevojshme për të shtyrë përpara reformën elektorale dhe kjo nuk është bërë për shkak të përgjegjësisë të aktereve tjerë. Qeveria e ka bërë punën e saj për ta kultivuar kulturën demokratike në Shqipëri. Dhe kjo tregon se Shqipëria që duam, në fakt, është Shqipëria që vlerëson Evropa. Përveç elementeve kryesore të performancës në 5 prioritetet kyçe, Komisioni Evropian nënvizon edhe dy faktorë që po ashtu duhet të marrin vëmendjen e gjithë secilit prej nesh. Shqipëria figuron sikur një vend që devotshmërisht kultivon parimin e cilësisë të mirë në rajon, jo sepse kështu diktojnë rrethonat rastësore, apo se kështu spontanisht udhëhiqet politika ynë, por se kjo vjen nga bindja jonë e fortë. Raporti thekson po ashtu se Shqipëria është i vetmi vend në rajon që linjozon në mënyrë absolute në shkallë 100% politikën e saj të jashtme me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Së këndejmi, marrë në konsiderat progresin e brendshëm të realizuar në përmes reformave sistematike, cilësinë e marrëdhënieve në rajon, të zhvilluar në përmes parimeve të fëqinësisë së mirë, dhe natyrisht rolin e saj, rolin e Shqipërisë më gjerë, saj përket marrëdhënieve me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, Komisioni rekomandon hapjen e negociatave me Shqipërinë tash. Nëse kushtet e përcaktuara nga Këshilli i Evropës janë përmbushur ose jo, këtë përgjigje tutje nuk mund ta jap qeveria shqiptare. Kjo është një përgjigje që e ka dhënë Komisioni Evropian për vendet anëtare. Komisioni ka thënë të vërtetën për Shqipërinë dhe kjo e vërtetë tashmë është për te qeverisë. Interesi integrimit evropian duhet të tejkalon çdo dallim partijak dhe çdo marrëdhënie pozit-opozit. Prandaj, në vend të polemikave shtërpe që nxisin luftë interpretimesh pa përmbajtje, ka ardhur koha e dialogut të brendshëm e komunikimit aktiv me vendet anëtare. Jo vetëm që bashkarisht jemi më bindës sepse jemi më të fortë, por jemi edhe më evropian brenda sepse jemi në vendin që asnjëherë nuk ka prodhuar euroskepticizëm masiv dhe po jemi edhe më shqiptar jashtë sepse flasim me një zë për vendin që duam dhe për cilin angazhohemi përulësisht. Raporti i Komisionit Evropian nuk është vetëm një moment i ri ndërkombëtar për Shqipërinë, sepse krijon kushtet teknike për hapjen e negociatave, por është dhe një shans për grupet politike në Shqipëri për të reflektuar për rrugëtimin evropian të saj. Sfida ynë vijuese është shëndrimi i vlerësimit teknik të Komisionit në vullnet politik të Këshillit. Kjo kërkon punën e pakursyer të qeverisë, por gjithsesi edhe përgjegjësinë politike e kujdesin shoqëror të gjithë secilit. Nga sot dhe tutje, ashtu sikurse qeveria është mobilizuar prej kohësh pa ndalshëm për të kryer punën ndër institucionale, për të mundësuar një raport pozitiv nga Komisioni Evropian, do të vazhdon në mënyrë intenzive dialogun politik me vendet anëtare për të bërë realitet atë që sot është aspirat historike. Për të mundësuar vendit i cili ka bërë përparimin e jashtëzakonshëm hapjen e negociatave për antarësim. Ka ardhur koha sepse kështu dikton merita dhe janë hapur rrethanat sepse kështu rekomandon komisioni. Dhe është interes i dy anshëm sepse kështu thonë edhe vendet antare që Shqipëria të fillon me njëherë në qershor
hapjen e negociatave për antarësim. Dhe jetësimi i këti ideali të lartë kërkon angazhimin e përullur të se cilit. Mbetem në dispozicion për pyetje tuaja. Fiorella Beleshi, Radio Televizion e Ora. Zoti Minister, dje Komisioneri Johannes Han deklaroi që në raport nuk ka kushte shtesë, por ka argumenta shtesë. Mendoni që kriza politike mund të ndikojë negativisht për hapjen e negociatave nga vendimi i Këshillit të Ministrave në qershor? Dhe pyetja dytë është, gjithashtu Johannes Han deklaroi që Maqedonia e Veriut është e vetmja në Ballkanin Perëndimor që nuk ka probleme më fshinjë, i ka mbyllur të gjitha çështjet. Si po shkon marrëdhënia me Greqinë, kur do nisin bisedimet për marrëveshjen e detit? Faleminderit. Faleminderit shumë. Atëherë, lidhur me krizën politike fillimisht. Vetë komisioni konstaton se Parlamenti i Shqipërisë është funksional dhe është i gatshëm me kapacitete plota për të kryer funksionet e tij. Kaq sa i përket stabilitetit institucional. 2. Ky raport ka edhe një mesazh implicit për opozitën. Dhe kushdo që ka vullnetin e mjaftueshëm mund ta kuptoj këtë. Fillimisht raporti thot se opozita duhet të ripërfshihet në institucionet demokratike, që do të thot ajo aktualisht ka pushuar së qenuri demokratike dhe ka pushuar së vepruari në kuadër të kornizave institucionale demokratike. 2. Komisioni Evropian thot se duhet të tejkalohet polarizimi politik në shërbim të interesit madhor evropian. Dhe është fare e qartë kush e ka marrur vlerësimin për punën për të ecur përpara në agjendën evropiane dhe kush ka marrur veprime për të cenuar nivelin e reformave, imazhin ndërkombëtar dhe gjasat e hapjes së negociatave. Nëse shtetet anëtare do ta përdorin sikur alibi sjelljen e opozitës për mos hapje të negociatave, kjo është një çështje tjetër. Por kjo nuk na dekurajon neve nga angazhimi i plot në drejtim të hapjes së negociatave. Në fund, ta keni parasysh se Komisioni Evropian me gjuhë të paparë më herët dhe me formulime që nuk i ka përdorur më herët, ka thënë diçka fare qartë, që reforma elektorale dhe gjasa e unifikimit politik në Shqipëri është cenuar për kundër përpjekjeve të qeverisë nga sjellja e opozitës. Dhe ky raport nuk është vetëm përgjigje për kritikat që opozita jep çdo ditë ndaj qeverisë, sepse ky raport dëshmon që të gjitha kriteret teknike janë përmbushur nga qeveria, por edhe vetë përmbajtja e këtij raporti e bën përgjegjëse opozitën për sjelljen e saj jo demokratike, e bën përgjegjëse atë për shkollën e zbatimit të reformës elektorale dhe për mundësinë që Shqipëria të konsolidojë sistemin elektoral në përgjithësi dhe natyrisht e bën përgjegjës për cenimin e konsenzusit të gjerë shoqëror pro-evropian që Shqipëria ka nevoj aktualisht. Ne do të vazhdojmë për para, sepse agenda pozitive e Shqipërisë dhe agenda progresive e Shqipërisë nuk mund të cenohet nga askush. Dhe keni parasysh diçka, që ky raport i Komisionit Evropian nuk vjen thjesht sikur përgjigje pas sa kohësh për veprimet e opozitës. Raporti i Komisionit Evropian është dëshmi edhe një fakti tjetër, që qeveria ka menaxhuar të ruaj agendën pozitive e të suksesshme për kundër sjelljeve të opozitës, dhe që në elaborimin për Shqipërinë, në raportin e Komisionit Evropian dhe në konkluzionet e përgjithshme të komunikimit evropian, e gjeni këtë përgjigje, që reformat në Shqipëri kanë vazhduar në mënyrë konsistente për kundër ambientit të polarizuar politik, që do të thot për kundër prirjeve të dikujt për të vështërsuar punën e qeverisë, qeveria ka ruajtur konsistencën e saj dhe rezultatet e saj janë të dukshme. Dhe fundja, mos tjetë kjo një çështje interpretimesh subjektive, mos tjetë kjo një besim i juaj ndaj nesh që jemi këtu. Le tjetë thjesht njohje e fakteve që Komisioni Evropian ka komunikuar dje, jo për shqiptarët, po për gjithë Evropën. Për Greqinë, Maqedonia e Veriut ka bërë një progres të jashtëzakonshëm. Ka qenë politik e kryeministrit Rama nga viti 2013 e tutje që politika jo në rajon duhet të mbështetet në parimin zero probleme me fqinjët.
atë bot, dikush këtë e ka kuptuar sikurin diferencë politike. Ndërkaq, më vonë kemi kuptuar se është kusht për të avancuar tutje në rrugtimin ton evropian. Zgjidhja e kontesteve bilaterale është parakusht për prosperimin e më tejm në agjendën evropiane. Maqedonia e Veriut, edhe me mbështetjen e Shqipërisë, ka bërë një progres të jashtëzakonshëm dhe një hap historik në zgjidhjen e kontestit pothuajse 3 dekadësh me Greqinë dhe po ashtu ka bërë një punë të shkëlqyeshme me nënshkrimin e traktatit për fëqinësinë e mirë me Bullgarinë. Dhe kjo punë meriton vlerësimin e gjithë secilit. Për Shqipërinë ndërkaq, marrveshja finale me Greqinë nuk ka qenë një kusht për hapjen e negociatave. Dhe unë konfirmoj se qeveria aktuale në Greqi, ashtu si kurse vitin e kaluar, ka qenë një mbështetëse e agjendës evropiane në të Shqipërisë. Të paktën në Këshillin e Evropës dhe në komunikimet që kemi pasur deri tash dhe në atë që presim në vendimin e qershorit, nëse vendim në qershor do të ketë, Greqia nuk ka imponuar asnjë kushtzim për hapjen e negociatave me arritjen e marrëveshjes finale. Mari Glen Kumen nga televizioni Tema. Zoti Cakaj, një ditë më parë kryetari i opozitës Zoti Lulzim Basha deklaroi nga Fieri se Shqipërisë nuk do t'i çelen negociatat në qeshor pavarësisht rekomandimit pozitiv të Komisionit Evropian, pasi shtetet përkatëse të Bashkimit Evropian disponojnë raportet e tyre nga agjensitë inteligjente. A keni ju informacion për raportet të tilla? Unë mund të them diçka që Shqipëria është i vetmi vend në rajon që ka goditur pa mëshirë goditjen lojrat e fatit. Dhe lojrat e fatit po ashtu kanë qenë një instrument i krimit organizuar e korrupsionit sepse kanë qenë mekanizëm i sofistikuar edhe i shpërlarjes së parave. Dhe gjithkush është mirë të largohet gradualisht nga përpjekja për dhe shprehia për të parashikuar zhvillimet e ardhme dhe fatin. Unë nuk mund parashikoj, sikur se kryetari opozitës, nëse negociatat do të hapen apo jo, sepse jam i liruar nga shprehia e parashikimit të fatit. Unë veproj bazuar në dokumentet zyrtare dhe po ashtu komunikimet e rregullta me partnerët evropian. Nëse ata komunikimet e rregullta me partnerët evropian i kanë apo jo, ju e dini mirë, sepse jeni gazetar dhe shumë thjesht mund të vlerësoni kush takohet me kë dhe kush takohet në çfarë niveli. Evropa në mënyrë univokale e ka dhënë përgjigjen për sjelljen antiinstitucionale të opozitës. Ndërkaq, unë u them juve edhe diçka. Unë nuk mund ta ludoj për raporte inteligjente, sepse nuk kam akses në raporte inteligjente të vendeve tjera. Unë nuk e di kush ka akses në ato raporte, dhe nuk e di njerëz që ju referohen atyre raporteve inteligjente, a e din çfarë implikime referimi në ato raporte i ka. Por, di diçka tjetër, që në vend të teorive të konspiracionit, ne duhet i kthehemi i raportit të komisionit. Dhe raporti i komisionit, sepse Komisioni Evropian është autoriteti më i lartë i vlerësimit teknik, nëse një vend ka përmbushur kushtet e nevojshme për hapjen e negociatave ose jo. Dhe sot, Komisioni Evropian ka dhënë përgjigjen e qartë. Shqipëria sot është e paisur me evidencën e plotë, me dokumentacionin teknik që nuk e ka shkruar vetë se meriton hapjen e negociatave. Dhe kushdo që ka përgjegjësinë minimale kombëtare dhe ndjenjen më të vogël të dashurisë, duhet ta shfrytëzojë këtë raport për ta mundësuar hapjen e negociatave. Ne jemi në përpjekje e sipër për ta bërë këtë ambicie realitet. Por unë jam i çliruar nga nevoja për ta parashikuar fatin dhe po ashtu është koha që ata që kanë parashikuar fatin të lirohen nga kjo shprehi, sepse lojrat e fatit nuk janë praktik e gjerë në Shqipëri tutje. Xulena Toçi nga Gazeta Si, pak minuta më parë, thatë nëse do të ketë një vendim për hapjen e negociatave në qershor. A ka sinjale Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme se vendimi për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Republikën e Maqedonisë së Veriut mund të shtyhet? Edhe pyetja e dytë,
A keni ndonjë koment për deklaratat e presidentit të Kosovës, zotit Hashim Thaçi, për le ta quajmë perspektivën e bashkimit të Shqipërisë dhe Kosovës? Faleminderit. Sa i përket deklaratave të presidentit Kosovës, kjo është një çështje që nuk është në agjendën zyrtare të asnjërit prej vendeve, por natyrisht që ne jemi në përpjekje e sipër për të intensifikuar bashkëpunimin me Kosovën dhe vende tjera në rajon. Parimi i bashkëpunimit rajonal është në agjendën e Shqipërisë, sepse kështu e kërkon edhe procesi i Berlinit. Deri tash, ambicia ynë për bashkëpunim nuk ka qenë thjesht e drejtuar vetëm me Kosovën, por edhe me shqiptarët në rajon dhe për më gjerë se kaq me shtetet rajonale në përgjithësi. Sa i përket signaleve për shtyrje të mundshme? Vitin e kaluar ka ekzistuar një tension serioz midis rekomandimeve teknike të Komisionit Evropian dhe vlerësimeve politike të Këshillit Evropian. Për këto vlerësime politike të Këshillit nuk kanë qenë të lidhura drejt për drejt me paragjykimin e progresit që Shqipëria ka arritur. Ta keni parasysh që në qershorin e kaluar, zgjedhjet evropiane, të cilat i kemi lëm pas, kanë qenë në horizont. Ta keni parasysh që në qershorin e vitit kaluar dhe ende, diskutimi për reformat në bashkimin evropian, nga marrëveshja me për Brexit, deri tek reformimi i eurozonës, e deri tek problemet në politikat e fqinësisë, kanë qenë në agjendë dhe janë diçka që marrin energjinë e vëmendjen e madhe të vendeve antare. Dhe ka ekzistuar një qëndrim i përgjithshëm që bashkimi evropian një herë duhet të konsolidohet nga brenda para se të jetë i gatshëm të zgjerohet nga jashtë. Marr këtë mësim nga viti i kaluar se ekzistojnë raste kur gjykimet politike mund të mbizotrojnë mbi konsiderata teknike, unë për të qenë korrekt me ju dhe kjo qeveri për të qenë korrekt me se cilin qytetar, nuk e merë përgjegjësinë për t'ua dhënë premtimin final se negociata do të hapen në këtë datë ose në atë datë. Ne marrim përgjegjësinë dhe japim garancën që angazhimi jonë në rrugën evropiane është i patjetërsueshëm dhe i pakthyeshëm dhe reforma jonë në atë drejtim vetëm se do të thellohet. Kjo është e padiskutueshme. Signalet vinë të ndryshme nga vendet evropiane, por asgjë nuk është përfundimtare. Përcaktimin e agjendës të Këshillit nuk e ka në dorë qeveria. Vendimin për hapjen e negociatave nuk e merr Shqipëria, por se qeveria për Shqipërinë do të punon pa lodhshëm, pa kursyer asnjë modikum të përpjekjeve të tyre për të bindur vendet anëtare se tash është koha, siç jemi premtuar në qershor për hapjen e negociatave për antarësim. A ka pyetje tjera? Nuk largohem pa ju përgjigjë të gjithëve. Faleminderit shumë.